Kryeministri Edi Rama përsëriti qëndrimin e tij se mandatin e tretë nuk e kërkon personalisht për veten. Po të mos kisha bindjen absolute që ky është moment kyç për të ardhmen, dhe po të mos kisha bindjen absolute që këtu ndahet përfundimisht e ardhmja nga e shkuar e këtij vendi, do merresha me zaun. 1.001 herë, 1.100.000 herë më i denjë për kohën time e Saluli. E lërë pastaj sa Iliri, sa Monika, sa Sali Mavria. Gjatë një bashkëbisedimi me qytetarët nga Fieri, Rama shigjitoi takimet elektorale të Partisë Demokratike, të cilat sipas tij janë kthyer në burime infektimesh. Bëjnë deklarata, Edi Rama ka frikë kur shikon këto shfaqje, masiviteti që tregojnë se ka një uragan fitore, uragani i Noc Rokut. Un kam vërtet frikë kur i shoh ato grumbullime, po kam frikë për shëndetin e atyre njerëzve. Më herët Rama zhvilloi dhe një takim me biznesin e vogël në Fier. Sipas tij, programi i Partisë Demokratike është katrues për qytetarët dhe ekonominë. Taktikisht është krijuar pikërisht për të mbështetur ata që janë më të pasur dhe për të rënduar ata që janë më të varfër. Për të mbështetur ata që fitojnë më shumë dhe për të rënduar ata që fitojnë më pak. Unë besoj që është katastrofë mendore që cili do që merret me një biznes vogël sot në Shqipëri të shkojë të votojë ata që do sjellin taksën në shesht. 9%, me një herë, bam bam. 9% të paguash për të çuar lulin që të flejë në kryeministri, po mund të flejë në shtëpi, mund të flejë në makinë, mund të flejë në te partia, mund të flejë në lulishte.